Problematika dhe në shkollat private? Jo, shkollat private janë bërë për tjetër standard dhe janë bërë për të tjerë njerëz. Dhe ne, sigurisht ne si qendresë qytetare kemi bërë një propozim, qoftë edhe ligjor, por qoftë edhe publik, që kryeministri, deputetët, ministrat, kryetarët e bashkive me ligj t'ju ndalohet që ta çojnë fëmijën e tyre në shkollë private. Në qoftë se kjo do të ndodhë, çfarë do të sillte kjo sipas teorisë? Kjo do të sillte që shkollat publike do të në shkollat publike do të rikthehej buxheti, vëmendja, kujdesi dhe cilësia. Sepse do ishin pikërisht fëmijët e kushtetarëve. Po, sepse këto sot i ka privati dhe tarifa që nga 7.000 deri në 12.000 euro. Kryeministri i vendit e çon në privat, kryetari i bashkisë, ministrat. Pra, ne që jemi shtresat tjetër ose shumica e shqiptarëve, ne përdorim atë ushqim apo atë shërbim të cilin ata na e japin edhe na administrojnë për ne. Si ju të informoheni nëpërmjet lajmeve nga një televizion tjetër dhe jo nga ADCN-i. Atëherë sa të besueshëm do jeni ju, qoftë për ne, po qoftë edhe për publikun. A mendon që do pranohet si sfidë kjo? Nuk e dim, kjo është një çështje që kjo është një zgjidhje nëse më pyet. Por nëse i pyet ata, dikush një gazetar mund ta pyes edhe sepse ju keni parë që ata dalin dhe bëjnë fotografi me shkolla të lyra, po askush prej tyre nuk del me fëmijën e tyre përdore që të shkojë në shkollën e publike. Po të si kanë Shqipëri, ato i kanë jashtë. Merrni vetëm ministrin e arsimit.